superher, unë mbaja qëndrim, do shtë adikujt nuk I pëlqenë, I kërkojnë djesë, po nuk du të bëj pjesë marketingeve të bajate në kuadrë të fatkesive të njerëzve. Dyta, atë që kam takatën, opozitë, nuk mund vetëm shkojnë njerëzit të përkdheli. E treta, mendoj se betejën e vërtet institucionale si parti politike jemi duke e bërë. Ne nuk kërkojmë për qeverisë, për këtyre shqiptarëve që janë qeverisje, të bëjnë luftë me Zotin dhe të parandalojnë fenomenet natyrore. Megjithatë, çështja e kanalizimit atmosferik është një çështje shumë e prekshme. Çështja e një kanali tjetër që është propozuar nga ana e deputetëve tonë pa ndërprerje në kohët e miratimit të buxheteve është evidente. Unë mendoj se nuk është bërë sa duhet dhe ne do të përkujdesemi, do të jemi kujdestar të atyre njerëzve që qeveria të përmbush gjitha këto premtime, mos të ngjelin si të kaluara, premtim dhe ata të ngjelin pa asnjë lekë. Falemderit.